13 mars 97, unë kam qenë punë për gjithë herojeve, në orarin 3:11. Edhe situata precipitoi shumë keq. Unë shkova nga shtëpia babës me porosit vëllezër mos dilni se ka plasë armë të sheshit. Gjendja është e pasigurt. Rrinë në shtëpi, më shkurt muhabeti. Edhe vetë shkova në punë. Isha 3:11 si orar. E kur shkova të më thretë sekretarë ambasadori, tha, sot ta më duan, tha, 10-15 djemë, tha, nga sektori rojëve, të shkën në kampanë, dhe rilinë dhe aritë, të finë helikopterët për të evaku personelin, gra dhe fmi. Edhe mi thmen me makinën e ambasadës, në caj morën në përshpija, caj thira me telefon, në pes, mes drege, grupi ishte aty në timun, familjet amerikane, vypën në helikopter, nga helikopter zbritë e marinë, sa që siguruan kampaundin, ai shefi marinës më tha unë duhet i makinë, merë këtë timën, i thë trojë pe. Dhe i tha shokut, merë makinë nga ambasada, se ja dash marinës e vetime nuk. Gjitha kjo, shkojmë regull, u këthujem në ambasada, ai shoku që do vitet më ndronë dhe më bërën telefon, sa të nuk vidot, se këtu pështin push gjithë. Tha shumë që ndronë shpijit e shumë, unë përri sot edhe në atëm, ali dhe nesët të bërë gjithurnë. Ai oficeri ngarkuar i ambasadës, të majme kush ka qenë, në morin telefon, sa policia ka ikta. Ambasada është në dorën të uj. Më falë, një sekundë. Atere, ti po thua që në 13 mars 97, policia e braktisi ambasadën Amerikane. Të kreshtë, atë thaj. Në policia ka ikta, ambasada është në dorën të uj. I grupë marinësa që ka nartë do sigurën kampanin, nese vjen i grupë tjetër për ambasadën. Rezistoni dhe nese. Ne ishim pa armë, pa, jo, roj lokale, me shkap... Pse nuk ishit armë ju? Jo, nuk ishim. Më vonë, erdhën grupët që trajnuan. Nuk ishim armë, ishim rrojt parma të asë. Mirë po, me operacionin e evakuimit, shefi unë që ngell në Ameriku blokua, se së punoshin linjat me Shqiprinë. Kush ishte si shefi juaj, cili shef? A shefi si, rrojve të sigurit? Amerikanë. Amerikanë. A i ka që shefi unë i parë, a i ka trajnu rrojt, a i... A i ta thamë dhe emre si ka qenë zotni burë, long for child, ka qenë me Hillary Clinton e me këto, ka qenë zotni. A i ngelli atje dhe të pësollu një agjende speciale nga Roma me helikopterën e marinësëve dhe ajo morë me operacionën evakuimit dhe ne t'i këtu ajo. Kjo oficerë ojës në thanë në mbyllë me dapjë të njërë dyrë që të shumë mos keni problem. Edhe ku me ndumë që zona sriqin më për pëmun, kjo zonja nga merë nga kampaundi lartë, thotë kushtë më shëjë në Rognër. Bashë me shok, me i makinë të atashevë dhe shërakë shumë lartë e morëm, ku përkaloshim nga liceo për të qënë Rognër, shumë njerëz me arë, shtarë, civil, edhe kjo interesu që ka ndodhë. Dhe shumë nga, për të sa kemi të gjunë radio, është kryu qeveria provizore, bashkim finës edhe ka grumullim njerëzit. Oke, tha, më lenje mu të sot në hotel, tha, hajde më merë nesë në rojnë gjash. E, kur dole, unë e shoko imi shindimoni, thash, në skalemo nga kryeministria, dalim nga presidenza. Presidenza u duke e qetë. U kalungan dhe ne, sa djem po bisedoni me i furgon të ndaluar duke kryzimi me librin universitar. I përshëndetet me dorë dhe vazhdon rrugën drejt universitetit, të fejeshim ka stadioni për ambasadë. U kësho ku pan pasyur, tha, u ullë në gjunë njënë, sa së në sekan me ne besoj. Pa maru lafin unë, i bërshri automatikë dhe e gjatë. Qanko ma të makinës, u vështisu nga arja të makinës, ta kun disjet në asfalt. Një sekund, se më kaloi kjo, makina ishte me shenjat e ambasadës? Me targat e ambasadës? E pa shumë mirë se ta erdhën ambasadë e pyetën. Si? Makina ishte CD-23. Pra ata qëlluan makinën ambasadës amerikane? Plumbat kanë ardhur nga presidenca, sepse gjithë plumbat i kam unë krah, po zotin arruri, që unë dhe shoku im nuk hangër mos i plumb. Edhe kur hiko në ambasadën, dhe thamë kanë gjuhit ke gomët, se gomët për qanë katra. Kur kom këndhru me elektrikun, brimat të gjishin edhe në lartësin e trupit. Po zotë i boni më regulli, edhe në shpëtun. Atere, të rikëtem dhe njërë se nuk e mendova që do më tërgoj e këti histori. Se unë nuk e kam dëgjuar që nga presidenca të qëlloj makina ambasadës amerikane, apo jo, është folur për këtë gjë? Normalisht nuk është folur, sepse s'pat pasoja, po ti e gazetare dhe mund kërkosh në atë arkive në revistës Klan, nuk e di si ka pasdalja në 2 muaja, në 1 muaj, po unë e kam parë, të, është një revistë me kopertin i zëta gjinë dhe me thënën, unë zani për dëst. A ty bronda të kjo revistë, a i thotë shprejmisht, në orën 12 natës, a që ka që në orën e sakë,
kaloj makina ata shehu të shtarak, e njëfshi. I bënë shenjë të ndalonte, pa e nuk ndaloj. Dhe që luam të recaj, pa ishe e blindume, dhe u lërgua në drejtim të ambasadës. Makina ishe butë, se vëllet ushtrije. Nesme, ata shehu dhe personat ishin brunda, u evakua në Amerikë. E kejë, të kërë vista, po ta gjërë. Shë gjë është folën në shtypë, po nga që spat shumë pasoja me jetë, nuk e... Por ti e të shpitari, ti ke qënë atë makinë? Unë edhe shukujim që tashisht tërhek nga puna ka dhe në pension, kemi nejtë aty dhe se në herdi vahke me e mi gru tamah me leta në 2009. Kjo ka nëtë 2007, në 1997. 97. 97. Dhe më thënë, në makinë i thishit vetëm ju të dy, jo zonja, ajo ishte... Shiko, atë e lamë në rogënër. Edhe kur kemi shkut nesme në mjes me e morme makinë nga zyra e usësit, e barë, të të ndrut makinën. Në gjurë, i gjova krisën, të të me ju i kishin, po ku ka harë, ka pa makinën, ajo, brima dhe në lartësin e trupit, unë pas kam ikë, pas kam leo më zodhën të rru, i thëse, këtë në kjo është mërgulli. Edhe është vërtet i mërgulli. E me forda, ku nisëm për të marrë këtë zonë lartë, në hytë pjetë i shumë, po vidhëm e ju. Ta shumë bolle me dy vetë, edhe është. Kusë di sa mund të ndodhë. Ate i një fshami që kalla ma, quni vetë me tre motra, baba vetë oficere, kisha klient, vide prej dhe flokët, edhe ke unë. Ta është bolle me dy vetë, edhe situata, se pas i gurtë, kusë si së ndodhë. E më thotë, sa e të akome, sot e kom vjetën për te. Se fotë njësën makina e. Ilmi. Qaqmeri, ti e tregon dhe mua më duke si kur po flasim për një film me marinës amerikanë, me këshu, në fakt po flasim për historinë tonë, për 97-ën tonë. Kjo ka qenë, pasaj prefektuar në pajisim me leje të televizion. Si këtu për Covid-in që në dhamë. This people is essential, is esencial për punën dhe televizion me. Edhe këtu blok unë jonët, edhe të në dha prefektura letra, u atregoshim të në posbloqeve, në le, kalonim. Ju nuk i ndaluat post-blokun në presidencë, apo thjesht po kalonit? Shko, ne nuk në tha një i ndalosë, për ndalosë, makina ambasadës, për në ishëm punë, nuk ishëm shumë. Po ato e kishën si usifikim, se vene e ullën shpecin, i përshëndetëm, ato djemë të marë me dorë, dhe vazhëm rrugën këtë në universitetit. E ishë usifikim, i tha më ndalo, nuk tha një i ndalo. Se po të kishën në ndalo, nuk ishëm ndalu, që ishëm pjashtë liqë, në ishëm punë, për punoshë. Ose ishte fatë. Edhe një gjë, ata kanë menduar që në makinë ka qënë zonja që ju latë në rogëder. Fakti që e përmëndën më pasë dhe thamë që... Ja, nuk ka shumë. Së nduan asë gjë, thjeshtë që luan për të trëmbur. Të shi ne ngritëm mrejnë në ambasadë. A këto djemë dhe erdhën pyëtë në dhe. Sepse këtë dera punon të një djallë që punon ke libri, e kishe shpinke libri universitarë. Dhe këtë tha, ku pëvja për punë, po ku përno në ambasadë amerikane? Ok, shka. E këto njerëzit që kësë ndalur këtë kolegun tonë që punotën në postin nëmër një këtë dera aty, po këtër erdhën pëzën, a ka në të plagos? Nuk ka, tha, po si gjuni makinës ambasadës amerikane? Në skaloni ma nësa se të dhe u gjuni. Shpreja atyre. Të duke që di, e? Më të efer e thash për apel këtyre që e mërën njerëz me armë. Kemë kujdesën, armat mërën qafë. Kër të vesh njërës me armë, aty du të jenë njërës përgjeshëm. Ka pas eskorta Saliut, oficer karriere, është një Arjan Adhami, unë e njofë që beksate, zotni ke qefë me folë. Që të shëri këtë të fëputën ropë të hunë litarit me armë, ku si jep armë tjetë në dorë? Ku erdhen marinësët, agentët speciale amerikanë që në trajnu për armë, ne kemi pas një regullë, armë është mbushur. Amerikanë kanë 4 regullat arda. Një të zbatosh e 100% i sigurët. 4 regullë e 400% i sigurët. Të u dhanë armë, ndorë, njërë dhe pa kontrolë dhe gjuhë dhe shumë. Ka regullë. Nese, se fatë e unë i mirë, dhe mësë që mësë të largohëshë më ake botë atë të ditë, po tjetonim dhe të ta. Fatë i mirë që shpëtuat atë të ditë. Godxha fatë i mirë. Godxha fatë i mirë për gjithë ne që shpëtuam atë oko në fakt. Sepse të gjithë kemi qënë të pas sigurët atë oko. Më beso, unë punoj në një dritare online, ku shumica janë të rikë dhe nuk e din, ka lindur mbasa të viti dhe nuk e kuptojnë fare këtë bisetën që bëjmë ne. Ju duket shumë se kur ne flasim për filma. Kjo është mos e vërtet, të gjithë thash, nësa që ku ka marrë Zalino,
ka pa makinën këtu me bërgjëma, tha, e keni njoftu policinë. Zoni, i kemi rafë telefonit, dhe se kap një telefonin, policia është përbërë për moment. Se që kam po pasatën kërë diplomatike, tjetë jo, unë personalisht nuk e kërkova se pa të kërkosha, do hapësha konflikt, edhe me konflikt në ambasadën Amerikane nuk përnën të. E kështu që e lashë, ta zjedhin autoritetet, edhe sot për përmen, stafi dhe shëqnia dhe njerëz në Afrë dhe din të që ka ndodhë, po sot për e them për një media që më forma peli më tepër që kujdes me kuvojimin e armë rrobe, tjeni qikë përgjeqëm se arma merë jetë, nuk kepë.